Pa grua s'po bëjke hiç. Hiç. Që të veç vetë, se gjithë ditën e gjatë. Vetë. Ka herë vjen e gjoni. Reje, a i qua shka je. Se ja, vetë ja. Ja, vetë pishu edhe në televizor, që pi vetë, që shpejtë që, a, s'po bëjke pa grua. Ata pleshtë. Po s'bon vëllata, me konë se kështon për e një më martu, e ka herë u ma hish në me qika, thash, vëlloj, në pas ditë që erë që ka shumë, ma shasoj, pa u martu se këshna lunë. Qysh po thua kështu? Thash, po thom, ku jeni ju? Hajde, hajde një mëm, jam lozëm, një ka dru më apru, që dru që të jam më apru në shpëret, në kohë shpëretin, më vëvoni një kashore bukë ka fjallë, e kush me bo? Kush? Shkiti, më është dhe zjenë, femën edhe së në mërti, fjorët e halkit së në ullën hiq, hiq, lozëm vëlloj po, por një njeri po, ja da, rahmetlia e kish pas dit, tha, shumë tha ki më rënuti, se preokupeti ti, tha e di, tha se, je gjallnik, tha, së në rri, tha, po nërën shumë, tha, ki më rënu shumë, shumë ki më rënu, edhe dhoj buna, i bëj 8 vjetë pa ta, edhe se di sa kom imër tash, se di. Dallimi mes të tashmës dhe të kaluarës është më se i dukshëm në shumë aspekte. E nostalgjia për këtë kohë është e madhe nga ana e të moshuarve. Po ta mendosh, të gjithë thonë se kanë kaluar shumë vështirësi, por të gjithë i merr malli për atë kohë, pasi që kishte diçka ndryshe. Kishte respekt, dashuri e kënaqësi më të madhe. Ila Sadiku nga fshati Balaj thotë se kishte mbijetuar nga bujqësia, blegtoria dhe mbjellja e duhanit, duke shtuar se kushtet nuk kanë qenë edhe shumë të kënaqshme. Dashuria ka humbur e gjitha, shtoi Sadiku, duke kujtuar kohën kur respekti, morali dhe dashuria sipas tij ishin në nivel. Vëllai shka me të thonë. Kemi pas tokë, ka gjë shumë, me tokë kemi morën. Kallama që grone lokna, besa, duhan e kemi mjellë, një farë kohë, herë të kjo, duhan, atëherë, kur hini tita, duhan me mjellë. Të një kem kallabllak me një shpi që tje ajo, prish po. Atje kem kallabllak e të një mjellë shumë duhan. Edhe, i doni të një, është aku mbone, i ha, ka s'jam konë. Te ma një s'jam konë në Turqia që. A dashnia të konë, qetë, koko, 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 koko. Dashnia të, ka një jo, dy gotë neshna, dojtë i kom një zërë s'konë. Neshna të dojtë. Tash, të dojtë i kom bablak që jem zjegë dhe ata në roposht. O, fart, se më shku pa lëkur, jem konë. Ja, dashnia hup ketë. Bilem si e rotë që kjo farë. Smuja që në 2 vjetë. Ketë të hup. Si ku del. Që tu që 8 vjetë i bon gati, që tu në qëtë sëbë, vishë gjithë ditën e gatë, të në 10 natës rri që to. 10 natës e shkimi, s'ka më këta farë analistat, e mushi që të farë bërlogën me ujtë në zetë, e mushi, e marrë shkoj bija atje të një, te e gjoli madh atje. Atje ku më fjetë se këtu s'po më flije se që tu ploka rahmetlia, marë së me ka dhonë jetë të një, s'po më flije diçka bajat, po më vjenë. E, o e dashnia, bre, më se përmen heqë, se s'ko kur gjo bre mo, kur gjo s'ko.